ky shteti të dënon deri në 200 euro nëse vozisni me jakne dimri. Ju lutemi bëni subscribe, Essato. Nëse vozitni me palto apo jaket dimërore në Spanjë, do të përballeni me gjoba të larta deri në 200 euro. Ideja e këtij rregulli është që xhaketa dimërore e kufizon vozitsin në drejtimin e automjetit, do me thënë kufizon lëvizjet pas timonit. E njëta gjë si shkruan mediumi hrakë, vlen edhe nëse mbani shall apo dorze. Testet nga klubi automobilistin Gjerman, ADAC, kanë treguar se mund të keni një lloj tjetër problemi me një xhaket dimërore. Gjegjësisht, sipas analizave, ajo mund të parandaloj shtrëngimin e duhur të rripit të sigurimit.